Ish ministri i Shëndetësisë Ilir Besha ka zgjedhur pikërisht ditën e diel për të reaguar për herë të parë pas arrestimeve për koncesionin e sterilizimit i cili u dha në kohën kur ai ishte ministër shëndetësie. Përmes 19 pikave në rrjetin social Facebook, ish ministri i Shëndetësisë e vë theksi në akuzat ndaj kundërshtarëve politik. Besha thotë se pavarësisht se në vitin 2009 u lidh një kontratë për blerjen e disa pajisjeve për sterilizim, ato nuk u vënë në punë deri në shtator 2013, pra kur Partia Socialiste erdhi në pushtet. Pra, prej 3 vitesh nuk vjen në punë centrali sterilizimit në QSUT, dhe QSUT e nga një qendër ku duhet të shërohëshe, ishte lënë të kthej në një qendër ku sëmureshe dhe mund të vdisje. Kjo është shëndetësia e Sali Berishës, Tritan Shehut, Halim Kosovës, Petrit Vasilit, Vangjel Tavos. A është marrë ndonjë media me këtë qështje? A është pjesë e hetimit aktual të SPAK kjo qështje? Ish ministri i Shëndetësisë mundohet të arsyetohet edhe pse i është dhënë kontrata e sterilizimit pikërisht kompanisë shefi së cilës sot ndodhet në burg dhe nën akuzën nga SPAK. Nëse bëhet një krahasim midis shpenzimeve të kryera deri më tani bazuar në çmimin për secilin nga 5 shërbimet e ofruara nga kontraktori dhe shpenzimeve që do të ishin kryer nëse kontrata do të ishte lidhur me ofruesin tjetër, ndryshimi është vetëm 1%. Kjo tregon se edhe ofruesi tjetër ka sjellë një propozim financiar pothuajse të njëjtë. Ndërkohë Ilir Besha mohon që në vitin 2016 të ketë udhëtuar në Vjenë me Admir Dacën, administratori i shoqërisë koncesionare Sani Service, e cila fitoi koncesionin duke thënë se atë e ka njohur vetëm ditën kur ka firmosur kontratën.